Me rritjen e fluksit të mjeteve pas ndërtimit të terminalit të ri, banorët e lagjes numër 9 në Korçë nuk janë të qetë. Çdo ditë ata përballen me pasigurinë dhe për këtë arsye dolën në protest. Qëllimi tonë është për pallatet që kemi këtu, nuk ka as vizime, nuk ka as gjaj, as tabela që mund të ketë aksidente sepse makinat ikin me shpejtësi të madhe këtu dhe nuk ndalon njeri kush. Njerëz kalojnë fëmijë nga krahu tjetër, kalojnë nga krahu tjetër. Dhe kështu jemi të shqetësuar si biznese dhe si familjarë. Banorët thonë se jeta e tyre është në rrezik, ndaj kërkojnë sinjalistik në zonë. Në adresë të bashkisë u dorëzua një peticion me 25 firma ku kërkohet zgjidhje e shpejtë e problemit. U hapet terminali edhe lëvizja është e pa kontroluar. Vijat e bardha kontrollojnë. Keni bërë peticion? Peticion në bashki. Të gjithë bizneset edhe kemi marrë firma nga banorët 25. Nuk kalojmë dot. Duhet e patjetër vijat të bardha. Aty ku është ngritur terminali në lagjen numër 9, banojnë 100 familje dhe operojnë 30 biznese, që u duhet çdo ditë të përballen me një situatë të rënduar të trafikut.